Komisioni i Shëndetësor i zgjidhi dhe informon opinionin publik se si janë mbyllur të gjithë qendrat e votimit, proces tashmë i cili është raportuar edhe nga ana e gazetarëve. Procesi i votimit ka vjuar normalisht në të gjithë vendin, duke përjashtuar 7 qendrat e votimit të KZAS-s numër 2 në Shkodër, të cilat në të cilat nuk është zhvilluar votim. Me një herë pas mbyllje se qëndrave të votimit, si pas procedurave të përcaktuara nga kodit gjedar, Komisionet e qëndrave të votimit, si pas procedurave ligjore, ka njësur procesin e dërzimit të kutive të votimit edhe të kutive të materialeve zgjedore nga qëndrat e votimit në vëndet e numrimit të votave. Ndaj, para shumë besoj e nga mirë kuptoni, për shkak të vonesës të, uh, da, të dalje, kjo ka qënë edhe arsua kryesore, duke qënë se të gjithë komisionet të qëndrave të votimit, kanë qënë të mbingar kuar edhe për duke bërë procedurat e mbjullës të qëndrave të votimit dhe dorëzime të materialeve zjedhore, po ashtu edhe për të kompër të dhënë të tyre. Si pas të dhënave të raportuara nga qëndrat e votimit në komisionin qëndror të zjedhjeve, e rritheksoj, si të dënave të cilat janë raportuar nga Komisioni i Qendrave të Votimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pjesë marrja është si vijon për 61 bashkit. Në Malsinë e Madhe 7600 votues. Në Shkodër 15913. Në Vaunë Dejes 5166. Në Puk 3939. Në Fusharës 2602. Në Tropoj 3997 në Has, 4.323. në Kukës, 11598 në Lezhë, 15436, Mirdit 6200 votues, në Kurbin 7909, në Mat 8068, në Klos 5485, në Bashkim Bulqiz 7500 në Dibër, 16.327 votues, në Kruj, 16.500, në Durës, 35.062, në Shijak, 6.000, Vorë, 6.120, në Kamës, 10.913, në Tiran, 171.390 votues, në Kavaj, 7.784, në Rogozhin, 5.260, në Peqin, 5.503, Belsh, 6510, Cërik, 7028, në Bashkinë e Elbasan, 39.234, në Gramsh, 8.927, në Librasht, 12.388 votues, në Përrenjas, 8.100, në Lushnje, 27.223, në Divjak, 13.000 votues, në Fjer, 21.200, në Patos, 8800, në Roskovec 7800, në Malakaster 6200, në Urën Vajgurore 5900, në Kuqov 9880, në Berat 14000, Poliçan 4750, në Bashkin Skrapar 4522, në Pogradec 17655, në Maliq 12005, në Pustec, 2.417, në Devol, 7.724 votues, në Korç, 21.797, në Kolonj, 5.005, në Përmet, 4.720, Këllësyr, 2.921, me Maliaj, 4.150, në Tepelen, 4.626, në Gjirokastër, 11.339 votuesë në Libohov, 1369, në Dropull, 2252, në Vlor, 31563, në Selenic, 6200, në Himar, 4165, në Bashkin dhe Elvin, 3027, në Sarand, 9261, në Finic, 4000, dhe në Konispol, 3486. Si pas të dënave që qëndrat e votimit njësën dhe sa po cituan, totali është 771.863 votues, e thënë dryshe në përqindje 21.6%. Ky numër është i përlogaritur naturisht në raport me numërin e votuesve. Si pas përcaktimeve të kodit zgjedor dhe akteve të Komisionë qëndror të zgjedhjeve në fuqimë, numërimi fillon vetëm pasi të jenë dë marë në dorëzim nga këzazët të gjitha kutit e votimit me fletët të votimit dhe kutit e materialeve zgjëdhore nga të gjithë qëndrat e votimit në juridikcionin e saj. Pra, kjo është edhe hapi i radhës. Ju falem derit.